Lorenz do të analizoj pak me ty rastin e Lewandowskit. Sipas teje ishte offside? Tani vetmi rast që ne kemi thënë që nuk ka diskutim është pozicioni jashtë loje që je bari sepse është milimetrikisht aty nuk gabohet. Po ky rasti këtij se kam parë. Do të thonë këtu nuk i jep dot të drejtë askujt sepse Britani, janë. Ja dalo këtu. Tani po ta shikosh këtu. Pa vari këtu ka. Po, se e kam parë me disa herë. Ora ndaloj sekondat ju oblet. Po ta shikosh po. Po ndalon vet kronika po mos nxito. Duket këmba e mbrojtësit të Sociedadit. Tash më përpara po ja, këtu. Domethënë tani më përpara. Si mund ta ket komën e Izotrin? Vetë... Që ti filloj këtu? Dhe ti mbaroj këtu. Po pra, nuk e di se si e kanë vendosur vijin, po pra, si e kanë vendosur vijin ata, se marrë. O zotri, ai ka këtë pamje. Tani, jo, ai do ketë ngatruar ngjyrën e kputcëve të lojtarëve. Por zotri, ai shihni këmbën, po zotri? Shikoj fillon këtë këmbë. Jo, sa do ta zmadhosh, madje ata edhe e zmadhonin po. Shi çka ka ndodhur? Shi tani. Po pra, del maj, tani ose kanë ngatruar aty se ajo që del si maj, si kanë ngatruar kputcët? Jo, jo, ajo që del si maj. Po, mund të jetë aty. Supozohet që është Lewandowski, kështu e kanë nxjerr varri. Lewandowski ka kputcë verdha. Po përmendimin tim po. Ajo ishte maj e zezë. Lewandowski ka me ngjyrë kputcë. Zezë aty kanë bërë të dyja, ky është problemi. Ylli, si funksionon në këtë rast? Po, është aplikuar një teknologji e re për ofsaidin gjysmë automatik, për të mos humbur kohë me grafikat që duhet të bëjnë në dhomën e varrit arbitri përgjegjës dhe më pas kjo është gati e përcaktuar, por edhe kur e shef në këtë mënyrë, dyshimet janë shumë të mëdha. Unë besoj që është këpuca e mbrojtësit të Sociedad. Kujtoj edhe një rast, ishte Tottenham Liverpool, edicionin e kaluar ishte një. Kjo është pamje që ka dalë sot. Një gabim flagranti. Po. Pra, ai kuqja, sipasaj është shënimi i kuqjës Lewandowski. Lewandowski. Po dhe atë se. Po më qoftë është ashtu është ofsaid. Edhe atë se vërtet, edhe ajo se është, ajo është ije. Ajo është. Ajo po shkon futbolli, ajo është dyqan, ajo është hije, nuk ka as kushtim, mendoj unë, përvarës mos marrësh, ai është specialist i kësaj gjës, duhet të jetë gjithmonë në favor të sulmuesit ose në favor të futbollit. Gjithë njerëzit shkojnë në stadium për të parë gola, edhe në ajo duhet të jetë në funksion të jo, një sekondë, kur është minimetra. Jo, shiko, kjo gjëja as inxhinieri nuk e përcakton. Në çfarë do lloj versioni do ngjetet diçka për minimetra? Ta na ka futur shkencë ke kjo? Lidhje me interpretimin. Kjo është një diskutimi që lind tu që ka lindur dhe Serie A me Inter. Po shikon e shija jo e zeza. Që është rregullimi i protokollit, sepse protokolli i asaj gjës mënyrës se si funksionon ajo nuk të lë për interpretim. Nëse do jepte gol do bënte një gabim më të madh. Okay. Sepse thoshte që favorizohet sulmuesi edhe me 1 cm pasaj na fuste në provim që nuk dalë më. Bojate, po, jo, dhe kjo është pa qartë fare. Rregullimi i protokollit se si shkohet e vendimet e varet, kjo ka nevojë për përmirësim të vazhdueshëm. Kjo është ideja, sepse ajo diskutimi që bëri që u bën në Itali ishte ky që tani ata më shumë na lënë me hije dyshimi mbas vendimeve që marrin. Në, po, ajo që dhe ka dhe një mbrapa, do të thon, ka një mbrapa sken të çdo vendimi të varrit, thoshte. Ai thoshte në kuptimin që na lë me nuk sepse nuk është sjarru, nuk është zauruse. Dhe protokollin vetvete, thoshte, sepse ishte një rast i tillë atë që, do të thon, ai lojtari donte të mbronte topin dhe e preku atë, edhe ata thonë që një kontakt ka dhënë. Ajo penalti që është rëndësishme ndën vizore të faktia e Interit që super penaltimën çata konte. Me çfarë gabimesh ishim mësuar neve? Mesi shënon gol me dorë, penalti që ishte Ronaldo. S'ka fare këm Lewandowski. Apo gabimet që bënte pafund Lorenzo Mini, edhe tani diskutosh centimetrin tani është shiko Ylli. Kemi zgjidhur pjesën e gabimeve e parë të Ylli, do të ishin gabim. Duhet të kuptosh diçka shumë të rëndësishme. Që është sa rëndësi ka? Ja edhe një herë. Që është? Më mirë të bëj gabimet Jemini siç i bënte sesa ti bëj dikush me stilolaps. Ç'është ajo? Ide, aty është gabim me stilolaps. Jo, jo. Është me dorë. Dëgjoj, sa është problemi? Çfarë vlerë ka gabimet që ja ta them? Gabimet që bëhen në mënyrë natyrale, sepse edi ta gaspoj pak edi. E kupton çfarë dua të them? Edi ta gaspoj pak. E kuptove tani çfarë dua të them? Jo, mos e po ja fut. Gabimet që bëhen në mënyrë natyrale i bën dhe Messi umbet penaltin. Po gabimet që bëhen në mënyrë matematike. Çfarë tani? Jo, problem. Reagoj do. Po se kupton. Ai do bëj gabimet e mia, thonë se sa ka. Mundohet ta lidhë faktikisht me pikturën ajo. Sot Ylli që gabimet me metra në korrigjimet me centimetra. Po pse janë pak të naqë për varin atyre, kur pas ka vënd drejtsinë e madhe, absolute? Pse nuk e duan pse duan për shkak të çfarë objektivi ka pasur përdorimi i varrit? E duan 100%. Varri nuk janë ata që ti e pa të studio. Varri janë kush? Të tjerë
penalti që i dha që i dha që si thot Lenci Varri Kollar, që thot Lenci Varri Kollar. Tani jemi nga goli Maradonës me dorë. Barcelona tani duhet të ngjojë se Barcelona ka gjithë këtë sezon që gjithë ato Maja Gishtash ka hëngër në përdynja, me offside-et që bënë. Që që letatsoj dhe e Barcelona. Qa e piktur kjo? Jo, e parë në syrin tim artistik, si artiste dhe piktore artit figurativ, ajo qasit si një hije, faktikisht, si një ose e mjetë dritës dhe hijes dhe burimeve se si për cilën, ajo faktikisht ka një qasje të hijes. Pasa nëse dhe marim për nga rëndësia e centimetrave, gjërat e vogle, janë ato që bëjnë diferencën e gjithë jetës, dhe jo vetëm të një loje. Që po të por me Eminin para emisionit? Ne i fitë shumë nga la filozofike, kujdese, bëm për vete. Ska gjelos, o gjelos. Por që... A se nga smoj, vujta. Gjelos, po smoj. Kështu që... Mendoj se është hije e parë në sërën tim artistik, gjithmonë. Lenë sërën gjithmonë. Ja, ga, flasim pak edhe për kampionatin anglez. Po, ishte një fundjavë, si gjithmonë, mjaft interesante, me intensitet, me rezultate befasuese, për të vënë në kornizë e humbja katër të radhës që nuk i ndodh asnjëherë Pep Guardiolës. Po çande. Po po Juan Conte, sepse jemi në një moment delikat, katër qendrorësa i kam dëmtuar, Rodrin e kam dëmtuar, Kevin De Bruyne nuk është, Bernardo Silva nuk është në formën e tij më të mirë. Fati nuk po na ndihmon. Pse zumat ato mbrojtjen e Brightonit? Ta ishte rasti tipik i mos pajtimit të atij rezultati, sepse ishte edhe 0-1 deri në minutën 78. Një rast kreti parënësishëm, një dueli Holland me një mbrojtës holandes, dhe pasaj pse vonove lojen, në minuta 97, pse vonove lojen ishte vërtet e parënësishëm. Qatë thotë kjo për Guardiolën, ti e një fëmirë, 4 humbje rjeshtë, si kështë ndodhë për e kosh? Ja me habitur dhe unë, po ndodhë futbol, ndodhë në gjitha. Ndoshta tha do vinte një moment që ndalim edhe ne, thamë sa vitim. Por Guardiola thosë që un kam përshtypjen që gjithmonë në karrierën e vet ka ditur të ndahet nga ekipet në momentin e dur. Ndoshta këtu te Manchester City e zgjati pak më tepër sepse duhet ikte. Po shiko, ka një fillim dhe një fund çdo cikli. Kush ka Guardiola më saj sipas te? Ky është sezoni i fundit në kontratë. Unë besoj që është shumë e vështirë për ta përcaktuar. Ky është sezoni i fundit në kontratë. Është, domethënë, e vështirë se mund ta rinovoj, ndoshta. Dhe me shumë mundësi, dhe me shumë mundësi me largimin atij drejtori sportiv që ai bashkëpunon në emrin Bergstein. Çiki Bergstein. Ndoshta edhe ai largohet dhe kam përshtypjen e vetmja gjë që ka ngelur është një kombëtar, se besoj që do. Kombëtar angleze e mori, se në Angli më donte. Po më është po të bëj një vit pushim se Guardiola është në linjë 71 më shumë i bën të pushoj si klubi. Po shiko, vetëm në një gjinë Itali, vetëm nëse vjen Itali të marrë një ekip. Unë besoj që Guardiola ka ende rekorde për të arritur sepse Sir Alex Ferguson mban rekordin e trofeve të fituar 49, Pep Guardiola është aktualisht 39, kështu që do të gjejë një tjetër klub me shumë mundësi për mua do të vazhdojë sërish me Manchester City-n për tentuar të vendosë edhe një rekord të ri për sa i takon karrierës.